Fett. Fett! Schreit! Fett! Ich bin Nana Fett. Ich bin Nana Fett. Sprech grün! Jetzt ist es verbannt. Ich bin Nana Fett. Papa, ich hab Zeit, pass beim Schrunke, Miki. Ich bin Nana Fett. Du editas, 1, 2, 3. Deci, tu Miriam, pe ce crezi să mă scrăun? Ia și pe bani. Ce-și chemerea eu? E fota? Căme? Au? Kosova. Deci tu pe de ce tu pe de? Ce-și tot? Chema că ai aptiprește. Bali pusht dhe shpaku. Tjetra. Ich komme aus dem Kosovo. Po që është të, ish gome në asë të në Kosovo. Qa e ka bon për gjullë? Ich komme aus dem Kosovo. Pje që t'ka vese. O ka dhëmë... Ish pa shkron, që kësh pa shkron. Qa ki alla ile, qa e ka bon? Të shkryu gjermanisht, për që kam shkryu. Po që du të me hek të për me të shkryjt. O, të? A shët i mirë? Se pas në po, më kishë më ka ngu dhe më ka presht. Jo, më qëfar presht në se ke i ka poken? E më pëstove të të bërë gjene. Shujtash. Ich bin Nana Fett. Fa, dre, fa. Qa e ka bërë zutin, qa e marrë menë shprej më nxisit. Ish. Qa e ka bënë? Ha? Qa e ka bënë? Po më se gjermanisht. Gjermanisht? Pa. E për shka gjermanisht, s'po kuptoj? Në ka thira jo mu treja me shku atje në Gjermani ma ga bu bashkin familjar. Qa pac po më shkruun? Qa mi po në kemi ikit? A po, e ke veq ato shesh... Bashkin familjar mu treja për të bëne? Po dhe, më për shka ma ka bu fot, për shëndetje, më ka thiju se në atjen telefon, tha, ta këm që u the garancioni ki mon gjëmoni, tha, me një kësht. Tha, do ishme mëshu gjuhen. A ne të e mëshu, që? Ish be Nana Fett. I ben, unë jam Nana Fett. Si ku shkujete... Më shme rajt dikon tjetër. Se për bashkim familjar, a mësë si a kemë si mu martu. E këpare mësë fatë pali dhe të fatë vjen mëre, më pjesht një pëqunë, në po martu në ku gjëmoni. Tërp, që apo më thu mu tërp. Për shka tërp, a më bashkim familjar është, kur të merë aj personi me marrë grunë me shqu në Gjermania, ku ta dyone. Qaj është bashkim familjar? Jo, motra me të marrë bashkim familjar. Ani? Së po kuptoj. Ani, shumë është e legjikshme. Vetëm duhet të apërdurim trunin. Kërë në shkajte mutra, mutra e pjesë e familjes tem, unë e bashkuna me të, ne në bashkim familjar. Dhe e tuam të lunë tër për gjithmonë. Pik. Po s'ka shonca. Ka me shonca që shko shonca? Hale, qa me t'ni mune? Qa përdojnë? Vesh një punkt, ama, na që ma kryt. Se u ljodha që të të nditën të shkru. Apo ma gjunë... Ashtë që të mirë kjo? Jo, e këm shu që këto. Apo ma gjunë t'i mune kërsh, ku do t'me shku une, u nën kërsh, ta për nëzë i kariken, mëse gjëmënisht, edhe, une mëse gjëmënisht, e në dhe danë gjëmëni, une këthina e petë. Vesh të mëse gjëmënisht. A den që gjermonishtën të mësën që kjo e reja jote? Qëla? Ojne. Për një me? Ojne ta. A din gjermonishtë, a? Po, valla. Nuk e di pse po lodhesh me shku të tjetë e gotëm me mësu gjermonishtën të pas nusën të. Që thamë, kësha zjanë? A di shka, nga. Që dhe kafe më ka qitë. Nga. Kjo më shenë durët. Nga. A të t'i shkrujnë e kitë komplet këto, t'kallëzë qysh i foli kretë, i mësoj, me prezante, me kushje, qka bënë, kretë që a ki me bua atje, gjithë shka, do më thonë, në në kretë t'i shkrujnë, t'i veqë mësën. Ani, t'i veqë shkrujnë mi mu, në mësaj në budalë që jam, one dy shkem ledzim, dy tërë fakultet, i fakultet që të rajt a pak, adin dy. Qërem, që ke parë ashtë, ich bin Mutter Vater. Pa e hangsh, që... Që shpa gjermarë me më thonë është? Ich bin Mutter Vater. Po e dhe më shëmë, që shëmë për tëmë?
Unë e kam konsideruar sërti. Ma më thaje me të mësu? Më shë më thuj mëtë ti mua, more vesh, unë e kushtë ofendaj, më shë më fenda, më më thunë mëtë. Po, oj ku ku zotë, qyre më që ka menua, nga, ich bin Mutter Vater, i bjerë nona fatë, gjermanisht i bjerë muta nona, si thënë, apo këpër? Qështë i thënë gjermant nonesh? Muta. Muta, ku pa mba marë, ky pa të fleshtjen, pa një ashtë ftaft, i thënë nonesh, i thënë mëte. E babes, qështë i thënë babes? Babes i thënë fatë. Ha? Fatë. Falë dhe falë që të të një jepë. Fatë i thënë. Qka fatë? Babes i thënë fatë. A, babes i thënë fatë. A, mu në Gjermani për më thëj kam babë. Babë, babë. Oke, tash... Vish pak, që kjo. Ish. Ish. O, me të manën të ishat. Ish. Ke Gjermania isha ish. Vish pak. Ish. O, ne më shëj që pash legjit është ta. Qërëm gojë, qërëm gojë. Ish, ben. Ish. Ben. Mutë? Mutë, fota. Ish, ben, mutë, fota. Më s'bon, qështu se s'bon se nonës e të mutë. Qështu e mësej ma litë, ne. A, një. Ish, dëmë, vish pa. Ish, ben, mutë, fota, i ben, unë jam... Nona, fota. Unë jam nona, fota. Po, aki. Tash... Dhe që të u kuptu. Ish, ben, mutë, fota. Qështë pa të shkruun të kimi, ke mu shmë shkruun kje? Se ke i ka poken. Tash e ki i koma aus Kosovë. Pa? I bjen do më thonë që unë vi nga Kosovë. Pa pa, ta duhet me dit? Duhet me dit ka vjen fota! Me ka gju që njem kësëvorë kje! Po e di, po e di në ata që i shqiptore Kosovarë ke ketë, a mo ti du, a dhe në talipin prezentimin aty, do më pandu të prezentu, po. Në gjermanisht aty. Po që kësh ku më mësu dhe ata të pysin, ta gjermanisht, apo kuptan. Hajtë të ledzoje. Këtë mu që i ndurë. Ish? Ish? Jo, ish. Ish. A, ish. Po, ish. A, si me të thish. Qa është? Aden kur ta kujton, ta ne thush si me tesh edhe ja më shabë. Baba. Ich komme aus Kosovo. Ich komme? Komme? Aus Kosovo. Po. Komme aus Kosovo. I bjen në njën pe Kosovës. Ish, bin më të fota, ich komme aus Kosovo. Tash, aden dush me thonë ku banan. Pa, ku banan që të në... O e di që unë ti banon që tu. Ama ata se din ku banon. Ja, tash e të jau kalzaj. Tash dush me thonë i fone in Prishtina. Ich. Vone. Vone. In? Prishtina. In Prishtina. Vone in Prishtina. Qashtë? Vone bin më të fota. Kame os Kosova. Vone in Prishtina. E mi ju te ka katër qeshtja? Oke, ta shë të dëshmi të rëgu sa vjetë i ki. Këta o zemë në që shpi të gjëma dhe shtën. Ich bin? Ich bin? 101. Jare alt. Vish pak që shtëm. Ich bin? 101? 101? Jare alt. Ich bin? 100? 100? 100. 100? 100? 100? 100? 1? Jare alt. Unë... I bjerë, unë jam 101 vjetë. Qa që i kama? Qa që Allah, qa me të botë është. Eh, ben, unë... Jare alt. Bre. Gjermonka! Qish i thajnë usës gjermanisht? Jas, të kalëzaj. Se të shkom për zinë, nëjse në tje atje. Kur ti mëson që to edhe do qira ti shkryu, ne, ti mëson, ati? Ti shkryu me kit, ati, që duhet e ne mi mëshu? Ti shkryu në kit, nga, ti shkryu edhe njerë unë pis fillimit, nga bre, a jetë omë supë, nga mas mi brish njerë atash. Po, një mish këtë bugora. Unë e tash ti shkryu kret komplet, unë e kret, ti shkryu që ka të lypin atë. Fije për për kof në vuj, ja? Prej ajes dhe në zhe. Po, unë e vëz paguj, misë u Unë e kretë që du t'i shkruja, dhe një ma bukur, ma mirë, që ti me kuptu, i mësën... A të thëmë edhe një herë që i duhet. A të shodhe njërë, ledzoj? Prej dhëllim, a mo me kujdes. Po, qësh, me kujdes e me kejtë në kejtë. Hajtë, se më lërë kafën, papi, hajtë, si po të ngëj. Ich bin Mutter Vater. Ich komme aus Kosova. Ich... Vëne in
Prishtina. Bravo. Ben. Ben. Ha, me të që të? Po. Hundertajnë. Hundertajnë. Step by step. Super, super. Çka është domethënë? Unë alo të shkruaj? Po po, ti shkruaj më këtë çka duhet. Unë kë shkruaj atje më shumë mirë. Jo, jo, ata veç të pyesin, ka ti shkruaj edhe ata që domethënë që të pyesin. Ata të pyesin djalbi s'tu, ti thosh ich bin 101 Jahre alt. Sa shumë zanet. Të mësoj Gregor Gjulkin, sa përmenë që edhe që sa shë nëjë problem shumë. Pa, loj hotri mutra, së në shësha dollë, kërë jashtë për mutra, tha po du me të morë, më bashku me ty, dhe shërki. Aha, po të këptoj bashkin familjar me mutrën, po përmë. Ka marmolli me po, po, me mutrën. Bashkin familjar me mutrën, po përmë. E mutrë, që shë thënë gjëvënisht? Shvesta. Ha? Shvesta. Shë shve që? Shvesta. Shvesta. Ja. Shvesta. Shvesta. Sjon festa. Festa. Ska të bëjmë me festa, jo, jo. Aha, kështë shë festa. Festa, që kërë është ato, bëj fest, shë festa, shvesta, mutra. Shvesta. Ma si mutra dhjetë. Shvesta. Ma nëjë sëna ki me pyrë dhe shka? Kur jenë autobusi i fundit, për që ma njështë që rojtë, me mësu, që ka me të pyrëtëne. Që të të që, unë e thash, që të të shkruj, ta mësë njërë që të, ta një tjera të të mësë, edhe se ki problema, po këpëta, nuk është diçka... Hajt, shkrujme, ne që a shkrujt. Hajt, shkrujme. Hajt. Ka të zëje, ka të zëje, thuj, kom pare. Kom pare, që shpëshkej për pare atje. Thuj, atje, thuj, unë e përshkej për mutrën tem, se unë e kom pare. Unë e milionirk. Unë e kom sa dush, për ashtë që shkëm nevoj me shku. Vish për shkej për qef, me bu qef, që shte shkruja. Oke, krej, ta për t'i shkruj mëse ki këtë dhe, krej t'i shkruj, në qëta që janë njësi prap. Të me thamë për janë njësi për fillimit për t'i shkruj, edhe pyjtje që kanë me t'i bo ata, edhe që shpërgjigjës ti, apo ma mirë që shkruj? Apo, që ka të mvetaj, unë i mi ka gju. Ja, shqepje thojnë tëkëll, tëkëll. A mi dhe gju, e rrë. Kimër. Jo, me qenë. Vështesh, më kënë qëndër dhe mendjes. A së boj mire qëka? Jo, jo, ku ku shë, ke më knoqë, që? Këtë konvenon të të pëlqenë sënë të mija. A qa jetë ti? Qa një të të shka? Ha? E ma pëshorë një misë. Aha, po be posilë në misë. Për më shterpiti. E qa pëshkërunë? Gjermanisht da, më thaje me t'i shkru senet, haj zotruna. Kalze e që një milionirë. Po, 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 u bo ato gjithë qysh, ato i lojna për fund, aden si për ëmbëlsirë. A më kritë ko me t'i shkrujt, gjithë sen që duhet. Qa, qërë e t'ashtu të pysim vjajsën zi? Si qëreni ju i bjera den si në gramatik. Vi hajsen zi? Vi hajsen zi? Ajmë vi. Ajmë vi, po. Ajmë vi, vi hajsen zi? Ti tësh, ich hajse, Mutterfat. E, ich hajse? Jo, jo, ich hajse. A, gërgjulka, nga tash. Ashtu duna me moj pak vjetën, kështë, ich hajse? A, dhe mi ka dzu që në shpoj shkoj për pare. Aha, po, po. Po, këptaj. A, ma ti dush mi thonë, ich hajse, Mutterfat. Ich hajse, Mutterfat. Ish hajse, më të fata. Ishe. Petë këptaj. E ko e kim su të gjermanishtin? A, leje tash. Kër jem ka në Gjermanit, së këti qësht? Jo, a? Ja. Shë. Alla hil. Po. Qa me bua për shë, ka orë ndurët mija. A, loj. Ti marë ndurët hoqës. Ta bot. Ndurë kuj? Jo me thash bët, karikat e buta me qëtu, për me ditë. Qërë e tash? Qërë! Leje bre, leje se i kënë shiva është. Qërë e tash? Këtu dve se në ta, vi albistu. Leje bre, qenin, së vjen me të ongër. Qërë, vi albistu ata të vetin ty. Pa, vi albistu. Pa, ajtë bëzështu. Tane, ti thush... Qa i bjen që kjo vjel bishdu? Që në me se hund. Vesh me, hu, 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 zdi qa fat. Fat sa vje që jeni ju? Aha, që, a im vidi. Fa në zvitit për vjet.
E di valla, po qa me botash të vetin ata se dojnë me të këshyra pe din gjermanishtën ajo, a me ta shu vizën ajo. Me më provoku kësha a e din të gjermanishtën. Por dhe që ta, ta ne të i thosh, ich bin ein Undert. Ich bin ein Undert. Undert eins? Eins. Që për kesh me mu shëroj? E më shë mama që më kesh? Po s'po din mërë, s'po din me lidh dhe fjallë më lujte, dhe të mëso është të unë e des të kesh. Shdi me lidh pa ti, këtë pa ti lidh dhe fjallë, për ka dojnë. Nga, sa dhe mu ma më shtilë e tash. He, ish bin... Kishët, ich bin undert eins jahre alt. Ish bin undert eins jahre alt. Edhe kështë i në cënë. Oj, kukubre, të shkëta ma një, o, kështë që atoj se kryta kam dhe. Hajtë vëse mëso është kadal, kadal. Po, po, ishte mi shkërum të, Për gjetë për shtyvin kështë për gjumë ala. Gjermani. Së nga ardita. Ka më kënë. Oke. Që shë në Gjerman, kitë borë. Qëtojmë sa njerë, qëtojmë sa njerë, e shkëti që shtë gullë. A bëshe? Bëbë më shkëpja, më shkëpja. Më shkëpja, kështë i shkruj ti dherë tash? Hajtë, e shë, unë për shkëj me mësu dika vetë, rritë që të shëmë pëngën. A, oke, pra. Hajtë api që të kofë, se kërë di shkallë kam dhenë. Jo me lodhë me di shkallë. Hajbe se mësu është mësu. Qa zdinë di shkallë të jëmë? Ich bin... Mutter Vater. Ich komme... A ust Kosova. Ich wohne... in... Pristina. E, moj gërgjullëk, hajtë se të ardita, hajtë. O, që ako me të bo. Hajtë që si e të ditë, anë e thejke gjermanishtë. Bashkim familjar me motrën. Aj, zotë Runa, dhe në mu martu kja. Pas po kalëzë. Hajtë mos për më shtën, ishalla. Këtë kom e t'i këthuj, që anë ke bote, hajtë si arroj kërë doje dhe pesë. Ich bin Mutter Vater. Kështë të djetëra e këmë prunë, dhe e këmë lënë të bona, se e këmë shpirtin e borë. Isha Allah ma jetin, se e këmë me shkumë Gjermani, të mund të rafeti, isha Allah ma jetin vizën. Aja këtë mi kam su që ka dhëtë me fulle të jemena. Ich bin Mutter Vater, ich këmë o Kosova, ich bin e im Pristina, ich gehen fë shlampe. Që për shlak, ma një si Gjermonkat, vesh kush ma kohi notin. E dimu së ma refuzuj që këtu ju ku kalzuaj o që në kompore, jë milionirët, që për shkevish për qift. Eh, du se ja me ma e mira mbut. Ja po shkojrë një herë jetem, me ndës po pas, vishtë të në këtu, që të fikotin e popesi, natesi. Fatën kër jam punë shkullë fillore, një fatë dhe u me të pare. Këtë të në t'ja ku mbu, një ka një. E shalla po me jepin. Me shku në Gjermani. Këm u këtë që t'ja. Këtë është t'ja. Të në të mirë ati shë. Plëse këm u të rëndë ama t'ja. E edhe shkaj për qif. Që fare më që unë e një këkën. Ja, bitte. Eine Minute. Immer sagt niemand. Immer sagt niemand. Wo ich sagt, muss ich nicht mehr schauen. Wo ich sagt, wo ich so, die Mann. Ich schaue alle mehr bei mir. Hallo. Kommen Sie rein, bitte. Ja, bitte. Hallo. Hallo. Okay. Hallo. Darf Ihnen. Bitte. Meine Dokumente. Ja. Wo wollen Sie hingehen? Ich bin Mutter Vater. Ja. Ich komme aus... Mutter Vater? Ja. Ja. Ah, Vater. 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 Dein Name. Achso, okay, alles klar. Achso, klar. Bitte? Bitte. Ich komme aus Kosovo. Ja. Ich wohne in Pristina. Ja. Ich bin... Ja, alt. Wo wollen Sie hingehen? Deutschland, oder? Ja, ich gehe in Deutschland. Ich bin Schlaffe.
Ich gehe vergeh. Haben Sie Familie? Meine Schwester? Ja. Ich gehe zu meiner Schwester. Aha, okay, das, alles klar. Ich bin Schlampe. Ich gehe vergeh. Ich bin Schlampe. Nein. Ja. Du bist eine Mutter, keine Schlampe. Ja, ich bin Schlampe. Kommt mir zum Lachen. Warum sagt ihr? Für was? Für Geld. Für Geld. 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 Aber es ist nicht gut. Gut, ja, gut. Gut. Für mich gut Geld. Aber das ist ein Problem. Dort muss man gut sein und nicht Schlampe sein. Schlampe, ja. Kommt mir zum Lachen. Erstes Mal in meinem Leben, ich höre sowas. Schlampe, eine Mutter. Mutter, Name, Mutter, Vater. Ja, Mutter, Vater, so. Ja. Aber unglaublich, wieso das? Wieso, Bruder, wieso richtig? Ich gern vergehen. Und Sie brauchen eine Visum? Ja, Visum. Klar, ich gehe zu meiner Schwester. Visum für Schwester, ja, aber für Schlampe, nein. Ja. Kommt mir zum Lachen. Ja, ich gehe zu meiner Schwester für Geld. Ich gehe für Geld, ich bin Schlampe. Für Schwester, Visum, kein Problem. Kann man machen, aber Schlampe benutzt du nicht, weil ich habe seit 20 Jahren arbeite hier, habe ich noch nicht sowas gehört. Aber kommt mir zum Lachen, du bist so lustig. Ja. Sie haben einen Humor. Humor. Und wie viel bleiben in Deutschland? Wie lange? Ein Jahr, Monat, zwei Monate, drei Monate? Ein Jahr Visum. Eins bis fünf Jahre kann man geben. Aber wenn Sie sind nett, keine. Nein. Keine Schlampe, keine Huren, ich gebe 5 Jahre. 5 Jahre. Ah, wenn du bleibst gut, Schwester. Wenn Schlampe, weiß ich nicht. 1 Jahr Schlampe. 1, 2. Kommt mir zum Lachen. Sie sind so lustig. In meinem Leben noch nie habe ich sowas gehört. Ja, natürlich. Aber sie müssen nett sein bei ihrer Schwester. Ich versuche ein Visum für 5 Jahre zu geben. Ja. Ich gehe zu meiner Schwester. Kann man anschauen, ich schaue alles, wenn alles klar und Garantie von deiner Schwester gekriegt, kein Problem, kriegst du Visum. Aber Schlampe soll nicht alle hören, ist nicht gut. Ist nicht gut? Ja. Gut? Schlampe gut? Schlampe gut? Es ist so gut. Geld. Kannst du singen? Singen? Ja, singen. Singen, arbeiten Schlampe. Schlampe. Helfen deine Schwester. Arbeiten. Ja, meine Schwester arbeiten Schlampe für Geld. Und ich gehe arbeiten Schwester für Geld. Geld. Unglaublich. Kann ich nicht glauben, Schlampe, nein, nichts gut. Sie müssen gut, richtig behandelt dort und bei denen gehen und bleiben. Und sie sind eine gute Albanerin und Mutter. Ja. Mutter, Vater. Dein Name, Vater. Mutter, Vater. Ja, Mutter. Albanisch? Nana Vater. Nana Vater. Ah, ja. Schön. Schön. Ich habe so Und Buck. Ach so, ja, bisschen schon. Ja, bisschen. Ich habe Hunger, weil ich habe viel gearbeitet. Später nach der Arbeit, ich gehe essen. Ich arbeite. Ach so. Ja. Can I ask you something in English? What? In English. No, nur Deutsch, hier Deutsch. Are you married? Ja, ich habe Frau. Frau? Ja. Good. Do you cheat in your wife?
Weil... Ah, so. Ich habe zu Hause gelassen. Ich? Nein, ich habe Frau. Ich habe Frau. Du heiratest einen anderen Mann, nicht mich. Ich bin schon verheiratet. Ja, ich war eine Schlampe. Wenn es wäre Visum für Familie, kein Problem. Aber für Schlampe, keine. Sie bekommen keine Visum, weil dieses Wort Schlampe ist nicht gut. Und Sie bekommen keine Visum. Ich gehe in Deutschland? Nein. Weil Schlampe der meine Schwester Fetti. Nein. Keine Visum. X. X. Keine Visum. Aber meine Schwester Fetti geht. Wenn Besuch, kein Problem. Aber für Schlampe. So lustig, weil ich habe noch nie geirrt in meinem Leben. Bekommen Sie kein Visum. Leider, tut mir leid. Bekommen Sie kein Visum. Sie können nach Hause gehen. Überlegen Sie, weil dieses Mal bekommen Sie kein Visum. Ja. Ich schlampe. Ich gehe zu meiner Schwester. Es ist verboten. Sie bekommen kein Visum. Nein? Warum? Warum schlampen nichts Deutschland? Arbeit normal, Schwester Besuch. Arbeit schlampen. Besuch, okay, kein Problem. Aber Schlampe ist verboten. Hier, Sie sind in einer Botschaft. Gesetzlich ist verboten. Verstehen Sie? Ja, Schlampe. Was ist Schlampe? Schlampe, ein Moment, ich übersetze hier. Schlampe? Hallo? Nein. Ha? Schlampe, ich wollte Albanisch zeigen. Ah, der Translate, Schlampe. Suske, nix gut. Ja, wegen das keine Visum. Ich nicht Schlampe. Bist du Susk, Albanisch? Nicht Schlampe. Ja, du sagen mich, sie sagen bei mir Schlampe. Meine Nuschen, die Schlampe, ist nicht Schlampe. Ja, es tut mir leid, sie haben gesagt. Visa. Es ist annulliert. Schlampe ist Susk. Susk ist schlecht. Schlecht, sie müssen nach Hause. Dankeschön. Ich wünsche einen guten Tag. Alo? Alo? Ku je Gurzhulk? Që të qitë fasad? Për në ambasad ku këmë e kun? Qaj? Në ambasad e qabone? He, ku jeti që dash për momentin? Po në që në shpi Gurzhulk ku këmë u konë shpi, am që ma omarin qëtë. Petëm që atë se e kem një aheng sunte. Pes, ka doli kjo fesë kështës, për kuptej. Ma ka dhe fëzë vizë. Ajt që po të presë, hajt. Petëm që atë që ta shkrevi ju në të kalëgjaj. Unë e Zuzkë. Zuzkë me dollë. A që ta shmonë. Amar? Qa? Shpirti jem, a për shko nalë për shefu? Pse? Shko për shefu, nalë, të rritë anë i dhjo, na? Haj, shpirt. Haj, zemra eve.
Alo? Policia Kosovës? Është ka ndodhë një dhunë familjare këtu. A mund një marrë shpejt? Hajt. Hajt. Qa me po mërë vjenë? Nësha jo, i së du nare, trend është. Qa së ndodhë me ta? Hajt i shala vjenë në zëtë se më shpejt si sa zgarda jë. Kishe po fletë që to mës të mëshe. A me t'myti një gjë, me t'akup shpijetë e mja shtek. A me t'qu, me t'myt ka daldolje. A me t'alqu t'avojlinë në rap t'kris. Qka me t'pu, mërën e ty, qka me t'pu, e, baka bo, s'tyre. S'tyre, baka bo. Dialog. Duhet qit, fat, me s'deli ashtë kontrole, duhet me fu qit. Duhet me fu. Qit, da. Mi me ndjesh, mi me ndjesh zunje, qene, a e një mirë? Qa ki mërë? A shë u qa pashta? Po qa ki mërë, s'pe di qa ki a e normal? Une shlom, une shë a shlom për a? Ma, du shlafe! Qa e të pi shlafe, a ti me kishë gjelmant me mua? A gjelore! Me ma u ljanin tem! Qa të kumë po mërë e normal? Nge shkru ati gjithë shka, mërë më rapë shkëm folë atyne! Kujna e kithë unë ti, kujna mërë e kithë unë ti shlampe! Oj, po je shlampe! Jo, mëshëm qa duhet i mund, gam që në të mësh, autoritetin të mësh ma hup kër kush! Mosë të kjo në të shrejt! Kush e pagun shrejt, do se kompore paguj, a mërë e mësh,